Ministri i Mirëqenies Sociale dhe Rinis Blendi Klosi pranon se zyrat e punësimit kanë nevojë për reformim. Nuk jam as pak i kënaqur me zyrat e punës. Edhe ato duhen reformuar dhe nuk duhet të jenë vetëm zyra pritjeje. Kështu deklaroi ministri Klosi në emisionin Njerëz në Fokus të gazetares Ola Bruko në një përballje me opozitën për të vërtetën e të papunëve në Shqipëri. Klosi ritheksoi se vende pune ka, por zanatçinë jo. Edhe pasi dëgjoi katër prej tyre nga Korça, të cilët deklaruan se ishin regjistruar në zyrat e punës, por ishin ende të papunë. Këta njerëzit që të paktën ta të katër të shkojnë nëse të zyra e punës, dhe të afrojnë realisht një kontakt me. Kanë qenë të zyra e punës te Klosi, ato po huan siç do të bëjnë prapë nesër. Të katër këta. Po jo, si mund t'i ndihmojmë pra? Po them pra, shkojnë të zyrat e punës dhe në ofertat që kanë afruar bizneset që tani jo një pyetje, nuk duhet të ndërpres. 5600 vende pune të Korçës janë të gjitha të regjistruara në. Po, oferta që afron biznesi. Sepse unë kam këtu në total 4000 vende pune për gjithë Shqipërinë. Për gjithë Shqipërinë 4000. Jo vetëm ka papunësi, por ka punonjës kualifikuar cilët nuk kanë se ku punojnë. Prandaj edhe ikin njerëzit jashtë. Me kooperacionin italian, vetëm në dy shkollat e Lushnjës dhe të Fierit kemi 5 milionë euro investim për të kthyer këto dy shkollat. Jo euro, do njerëzit duan punë, nuk duan euro të tuaja. Njerëzit duan punë. A do? Çfarë vende pune ke arritur për të punuar? Për shkollat që transferohen. Po ja si po fonde donatorë. Pra, do të lekët pra. Kta si po sot, kta që mbarojnë shkollën. Me fonde të sepse mbarojnë shkollën. Mbarojnë projektin IPA 11. 9000 në vit mbarojnë sot. Dhe IPA 15. Ku është IPA 15? Po IPA 15 nuk është miratuar akoma. Ose është miratuar IPA 15. Po si se dy lexoje ke IPA 2013. Objektivin 40% rritjes arsimit profesional nuk e shpiku zoti Klosi sot, ka të paktën që vitin 2007 që unë e dëgjoj. Shumë mirë që është rritur, shumë mirë që do rritet. Sfida është që t'i hedhim në treg. Kjo mazhorancë, domethënë pavarësisht raporteve që mund të krijojë biznesi me mazhorancat e tjera, do themi që për shkollat profesionale, që është një drejtim që krijon mundësi punësimi vetëm një, se nuk themi që kjo është shpikja domethënë dhe e vetmja. Qeveria shqiptare është e bindur se arsimi profesional për të cilin po lobon aq shumë do të ndikojë në uljen e papunësisë në vend.